identiteti. Unë mendoj se shqiptarët duhet ta dinë se Shqipëria është marr peng dhe po zvarritet në 3 dekada me radhë vetëm për shkak këtyre 3 bizneseve. Madje, sa më shumë vite larg të jetë Shqipëria nga Europa, aq më të suksesshëm do jenë këto biznese. Shkurtoni distancën me Europën dhe do ta shikoni se si marrin fund me radhë. Jan biznese që mbahen në këng për shkak të monopolizimit të tregut, dhunës dhe korrupsionit. Integrimi Europian i vendit e nxjerr jashtë loje modelin ekonomik të këtyre tre partive, të cilat janë prapambetura, të ngurcuar, të dalë nga koha, të dalë boje, ku kërkojnë të qëndrojnë në lojë duke forcuar aleancat e veta të vjetruara dhe të ruajnë me forcë me çdo çmim privilegjet e tyre. Këto tre biznese reagojnë rrallë përballë qytetarit të thjeshtë shqiptar. Duke e penguar këtë të fundit, përfitojnë nga mundësitë që i hap atij ballafaqimi me vendet perëndimore, me vlerat e tyre humane dhe shoqërore. E vjetra ka frikë nga qytetërimi, ka frikë nga qytetari që një ditë e kupton që pakica të ndryshme të organizuara në parti politike dhe të përfaqësuara në agjenci të ndryshme shtetërore kërkojnë të ruajnë privilegjet e aleancave në mediat klasike, me pushtetet financiare, me organizimin klasik të arsimit dhe të kulturës vendit. Si rrëdhoj e kësaj, politikanët tanë kërkojnë të centralizojnë dhe më shumë vendimarjen, bëhen më irracional, më absurd, edhe më jashtëkohe dhe më pengues, pikërisht sepse dobia e tyre ka përfunduar. Në mos jo tërsisht, të paktën janë vendosur në dyshim nga vetë koha. Për çfarë mban në këmbë këto lloj biznesi, cila është mjeshtria e tyre e madhe? Partitë politike të shtëndruar në biznese që zotrojnë kapital të madh dhe që xhirojnë miliarda euro, sjell si pasojë më njëherëshme që ato të mos mendojnë vetëm për interesat e tyre. Kush nga këta dëshiron të di për integrimin e vendit? Atyre u dhëm koka vetëm për kapitalin e tyre. Ata kanë dorë të gjitha institucionet shqiptare, punësimin, tregun dhe kapitalin. Dhe gjithë kjo smundje ka ardhur sepse qytetari është ignoruar për 30 vitesh. Në gjitha zgjedhjet e tij është kërkuar të votojë për të njëjtën parti, për të njëjtët njerëz, të njëjtat ide, të njëjtat programe, të njëjtat përqasje politike. Gara elektorale është e bllokuar. Është monopolizuar nga partitë që në fillim të ndryshimeve post-totalitare që zunë vendet kuvendin e Shqipërisë dhe që zotrojnë me radhë pushtetin ekzekutiv për 3 dekadash. Dhe me këtë kod zgjedhor mund të mbajnë atë edhe 3 shekuj tjerë. Nuk mundet që me kodin zgjedhor të bëjnë ata që janë pushtet, që gëzojnë privilegjet elektorale dhe duan të regenerojnë ato sa herë kanë zgjedhje. Dhe mbi gjitha, politika nuk ka kuptuar atë që kuptuan qindra mira shqiptarë të thjeshtë që u integruan individualisht dhe familjarisht në zemër të Europës. Ata kuptuan që integrimin bashkimin Europian nuk mund të bëhet për sy të tanë të bukur. Europa të pranon, si kurse çdo vend nësi ja kërkon dhe i tregon që ti mund t'i japësh diçka. Këta të tre si pranon askush, na kanë mbetur si fanti spathi në dorë, por aq marrin rolin e zogut dallëndyshës, që pret që folend vitja bëjmë amaja dhe viti u shej ata. I nderuar qytetar, nëse nuk respekton veten, si do të marrë tjetrin konsiderat? Ja përse mendoj unë që kemi ngecur rrugën tonë. Të gjitha pretekstet se gjoja nuk hape negociatat sepse Bashkimi Evropian nuk ka fuqi dhe energji xhirohet, janë prralla me mbret. E shkëpusim linjën nga seansa plenare në Kuvendin e Shqipërisë sepse